Dënojmë me forcë konsumimin e veprës penale, të keq përdorimit, të mesazheve telefonike, gjoja në emër të kreut të shtetit, nga disa persona të identifikuar, që sipas të dhënave të siguruara, kanë dërguar këto ditë mesazhe me përmbajtje fyese dhe kërcënuese në adresë të disa qytetarëve. Këto akte të dëshpëruara kanë për autor të gjithë ata të cilët i blen dhe i vodhen mandatet në 25 prill dhe tani nuk po i gëzojnë dot. Duke i kërkuar ndjes të gjithë qytetarëve të cilët kanë marrë mesazhe të tilla gjoja në emër të Presidentit të Republikës, ju lutemi të na vënë në dieni më njëherë. Për këtë skandal kriminal dhe të dënueshëm ligjërisht, të keq përdorimit të numrit personal të telefonit të Presidentit të Republikës Ilir Meta, do kërkohet një hetim i menjëhershëm edhe ndërkombëtar, pasi nëse institucionet tona do të ishin sot funksionale, askush nuk do të guxonte të bënte akte të tilla të çmendura dhe të dënueshme ligjërisht, që mund të vënë në rrezik serioz edhe sigurinë kombëtare të Republikës së Shqipërisë, vend antarin NATO-s. Falenderojmë ish kryetarin e Bashkisë Berat, Zotin Petrit Sinaj, ish kryetarin e Bashkisë Skapar, Zotin Nesim Spahiu, deputetin aktual Lefter Maliqi, ish deputeten Silva Caka dhe shumë personat të tjerë, të cilët na kanë informuar më njëherë lidhur me këtë skandal. Edhe njëherë, ju kërkojmë ndjes të gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë për shqetësimet që u janë krijuar nga mesazhe të tilla që kanë vetëm një përgjegjës: organizatën e rilindjes. Është pikërisht kjo organizatë që në mënyrë mafioze dhe të palishme rëmbeu të dhënat personale të të gjithë qytetarëve të Republikës, vetëm për qëllime survejimi politik, elektoral dhe shantazhimi. Kur guxojnë të bëjnë një krim të tillë, duke guxuar të fabrikojnë numrin zyrtar të telefonit personal të Presidentit të Republikës, imagjinoni që mund të bëjnë këta bandit me qytetarët e thjeshtë të Republikës. Faleminderit.